pikërisht ti vendose që të vish në Pres, ku mund të bëj një restoran në Korçë, po them, se ti je nga Devolli, je Devollit. Pjesa e Voskopojës edhe pjesa e fshatrave tjerë turistik të Korçës ka shumë konkurrencë. Kanë arritur në një stad që me turizmi është mirë, janë në ngritje, po janë më mirë. Zona e Prespës është një zonë që nuk njihet. Është nga zonat më të bukura të Shqipërisë. Nuk njihet akoma këtë zonë. Edhe shpresojmë që të jemi nga të parët që vim edhe punojmë në këtë zonë, që të treqim turistë më shumë, vendas më shumë. Zona është prallore, ushqimet janë shumë të mira, peshku është i zonës. Ti je një djalë i ri, dhe je mësuar në Greqi, ku ishujt e Greqisë kanë atë gjallërinë e bukur, pra punon gjithë ditën ama në darkë kënaqesh. Në darkë kënaqesh, po. Si është 28 vjeçar të ri në këtë natyrë kaq të bukur, po ku qetësia dhe relaksi është fantastik, po jo ndoshta për moshën tënde. Jo ndoshta për moshën time, po është pak vështirë në krahasim me Greqinë, ku jetë e natës, mbaron një punë ishe i lodhur, sido që ishte dilje në darkë, pije një gotë, dilje me shok, me miq. Këtu është pak më qetësi. Këtu jemi vetë me familjar, jam me familjen time, këtu zona pothuajse e gjitha ka ikur, kam vetur shumë pleq. Presim që turizmi të rritet, edhe pse jo të ketë edhe këtu, jetë natë nesër pas nesër edhe... Të bëni disko në Pres. Patjetër, disko edhe gjitha, pse jo.